Covid-19 dhe një efekt domino në gjithë sektorët e ekonomisë, ku problemi më imprejt që le pas është ai largimi të punojnësve nga puna. Ministria e Financave ka bërë publike shifrat e papunësisë në 3 muajt e izolimit si pasojë e pandemisë. Në total në 3 muaj, mars, prill dhe maj, janë larguar 136.000 individ nga sektori privat. Por si pas ministrisë, rihapja graduale ekonomisë ka bërë që rreth 109.000 persona janë rikthyer në punë ose janë punësuar gjatë kësaj kohë. Ndërkohë, sipas të dhënave zyrtare, si pasojë e pandemisë, deri më tani janë 27.000 të papunë të deklaruar, por në këtë shifër nuk janë të përfshirë të punësuarit informal, një fakt ky që e bën numrin e të papunëve edhe më të madh. Përveç efekteve të izolimit, shumë biznese nxituan të largojnë punojësit e tyre nga puna me idenë se ata do të trajtohen nga qeveria me ndihmë shtetërore. Kjo ishte edhe një manovër që numri të papunëve të rritet ndjeshëm. Sektorët më të prekur nga ky fenomen kanë qenë turizmi, ai fason, shërbimet e të tjerë. Ndërkohë 64.000 individ kanë marrë 3 pagat minimale nga paketa e parë, ndërsa nga paketa e dytë janë trajtuar 166.000 qytetarë dhe kanë marrë shumë prej 40.000 lekë.